Në lajme ndër të tjera do të ndiqni identifikuar 61 raste të reja në 24 orë në vendin tonë, ndërkohë 2 qytetarë kanë humbur betejën me Covid-19 duke çuar numrin e viktimave në 53. BE nuk kap kufit për Shqipërinë, shkak është bërë shtimi i rasteve me Covid-19. Universiteti i Gjirokastës kërkon hapjen e masterit për infermierisë, Ministri i Arsimit ka këshilluar të aplikojnë. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 në edicionin informativ. Janë identifikuar 61 raste të reja në 24 orë në vendin tonë, ndërkohë 2 qytetarë kanë humbur betejën me Covid-19 duke çuar numrin e viktimave në 53. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet të gjithë qytetarëve dhe bizneseve të jenë të kujdesshëm për të zbatuar në mënyrë rigoroze protokollet e sigurisë. Kjo është e vetmja mënyrë që të kufizojmë përhapjen e infeksionit. Sjellja individuale është përcaktuese në këtë betejë me Covid-19. 2 qytetarë kanë humbur betejën me Covid-19 gjatë 24 orëve të fundit. Një 59 vjeçare nga Lushnja me insuficiencë renale kronike dhe disa sëmundje të tjera bashkëshoqëruese, si dhe një pacient 77 vjeçar nga Vlora, i cili vuante nga hipertensioni dhe për 10 ditësh trajtohej në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh ngushëllime familjarëve të të ndjerëve. Ndërkohë vijon të ketë shtrime të reja në spital, ku aktualisht po trajtohen 81 pacient. 12 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit, 48 qytetarë janë shëruar, duke çuar numrin total të të shëruarve në 1346. Ndërkohë kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, ku gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 355 testime për të dyshuar me Covid-19, nga të cilët janë konfirmuar pozitiv 61 raste. Një pjesë e konsiderueshme e rasteve lidhen me ndërmarrje me shumë punëtor, ndërkohë që vazhdon hetimi për raste të reja. Shpërndarja gjeografike e rasteve të reja është si vijon. 12 të prekur janë në Tiranë, 11 në Vlorë, 7 në Durrës, nga 5 raste në Kukës dhe Divjak, nga 3 raste në Puk, Korç, Kurbin, 2 në Kruj dhe nga 1 rast përkatësisht në Shkodër, Fier, Lezhë, Has, Mirdit, Kamës, Sarand, Fush Arrës, Selenic dhe Belsh. Në vendin tonë, aktualisht janë 931 persona aktiv me Covid-19, kryesisht nga Tirana, Shkodra dhe Durrësi. Nisur nga fakti se në ditët e fundit po vihet re një shtim i numrit të rasteve në aktivitete biznesi, ndërmarrje me shumë punëtor, institucione publike dhe private, u bëjmë apel të gjithëve. Ju lutem, respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e këtij infeksioni është duke ruajtur distancimin fizik prej 1,5 metra nga njëri tjetri, duke ruajtur higjienën personale dhe duke larë vazhdimisht duart. Bizneset dhe institucionet duhet të respektojnë protokollet e miratuara. Maskat janë një domosdoshmëri për të mbajtur kudo ku ambienti është i mbyllur, në spitale, në qendra shëndetësore, në dyqane, në supermarkete, në parukeri, taksi, ambiente pune apo zyra shërbimesh. Qytetarët duhet të shmangin grumbullimet masive, pasi ato janë burim infeksioni, të evitojnë ceremonit mortore dhe vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40 për të kontaktuar mjekun tuaj të familjes, për të marrë këshillim psikologjik apo për çdo pyetje që mund të keni për Covid-19. Nëse keni shenja klinike apo nëse dyshoni se jeni të prekur nga Covid-19, është shumë e rëndësishme të qëndroni të izoluar në shtëpi dhe të telefononi në numrin e urgjencës 127. Bashkimi Evropian u kap kufit për Shqipërinë, shkak është bërë shtimi i rasteve me Covid-19.
Shqiptarët nuk do të kenë mundësi të udhëtojnë lirisht nga një koriku në vendet e BE-s. Bashkimi Evropian ka vendosur se nuk do të hapë kufit e jashtëm për shtetasit e vendeve të Ballkanit Perëndimor pas një korikut, përveç Malit të Zi dhe Serbisë. Pas 2 ditë diskutimesh, fillimisht Shqipëria ishte në listë më pas u hoq. Në listën përfundimtare janë 15 shtete nga të cilat Ballkani përfshin vetëm Serbinë dhe Malin e Zi. Dhe lën jashtë Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Bosnjë Hercegovinën, për të cilat kufizimet do të mbeten edhe pas datës 1 korrik. Vendimi u mor pas përkeqësimit të situatës epidemiologjike në këto vende. Burimet e BE-s pohojnë se për një kategori të konsiderueshëm qytetarësh nuk do të vlen kufizimet. Për shembull, udhëtimet në BE për punë sezonale në bujqësi, udhëtimet për studime, pastaj për diplomatët, punëtorët shëndetësor, si dhe disa kategori të tjera. Nuk ka kufizime as për personat të cilët do të kalojnë tranzit. Lista nuk është përfundimtare dhe ajo mund të ndryshojë në bazë të zhvillimeve të situatës epidemiologjike. Mbyllja vjen në një kohë që fluturimet në Ringnas kishin rifilluar, po për momentin mund të udhëtojnë vetëm shtetasit e BE-s dhe personel me leje qëndrimi ose vizë. Kompanitë ajrore presin hapjen e kufive për shtimin e fluturimeve dhe frekuencave. Ndërkohë, nuk dihet për sa do të qëndrojë ky izolim. Universiteti Gjirokaster kërkon hapjen e masterit për infermeri. Zëvendësministri i Arsimit ka këshilluar që të aplikojnë. Zëvendësministri i Arsimit Oldi Rëmbullaku është ndalë në Universitetin e Gjirokastës, ku ka zhvilluar takim me drejtues të këtij universiteti. Rektori i universitetit, profesor Dr. Bektash Mema, ka bërë një prezantim të programeve që ofron ky universitet dhe punës që kryhet në institucion. Ai ka parashtruar dhe kërkesat e hershme të Universitetit të Gjirokaster për zgjerim të ambienteve dhe hapjen e programit master për infermeri. Çelja e laboratorëve të rinj ngushton hapësirat e studimit për studentët tanë, ndërsa domosdoshmërisht miratimi i kërkesës son për masterin e infermerisë. Janë mbi 4.000 studentë të Universitetit të Gjirokastës që presin hapjen e këtij programi, u shpreh rektori Mema. Sot ishte rasti që kishim zëvendësministrin e Arsimit, Rinisë dhe Sportit, zotin Rëmbullaku, cili erdhi edhe për të parë investimet që ka bërë qeveria shqiptare për Universitetin e Xherem Shabej, por edhe për të marrë një informacion të përgjithshëm për situatën e këtij universiteti. Në këtë aspekt ne i relatuam zëvendësministrit për situatën në Universitetin e Gjirokastrës, për arritjet që ka ky universitet në aspektin akademik, edhe infrastrukturor, edhe kërkimor shkencor, por njërazi i parashtruam dhe nevojat që ka ky universitet, sidomos në drejtim të programeve të reja të studimit, në fushën e infermerisë edhe të trashëgimisë kulturore, të cilat janë depozituar pranë Ministrisë së Arsimit dhe pritet edhe miratimi i ndonjërit prej këtyre programeve, sikundër i shtruam edhe nevojën e mungesës së ambienteve mësimore për shtesë ambientesh ose të shtëpia ushtarakëve ose ndonjë mundësi tjetër. Gjetëm mirë kuptimin me zëvendësministrin e Arsimit dhe shpresojmë që edhe në aspektin e programeve të mësimore të reja, edhe në aspektin infrastrukturor, të kemi zhvillime në vitin në vazhdim dhe vitin e ardhshëm akademik. Zëvendësministri Rëmbullaku shpreh vlerësimet e veta për stafin akademik të këtij universiteti dhe kontributin që kanë dhënë studentët e këtij universiteti. Ai theksoi gjithashtu se universiteti dhe rajoni duhet të japë më shumë vëmendje dhe prioritet turizmit, pjesë e rëndësishme e zhvillimit të Gjirokastrës. Zoti Rëmbullaku kërkoi që të bëheshin aplikime për programe të reja studimi, sidomos në ato fusha që kanë të bëjnë me turizmin. Kjo është një situatë që ka ndikime nga demografia, nga le të themi fakti që vetë universitetet duhet përshtaten, nuk është e lehtë, por duhet përshtaten më mirë me kërkesat e mund ta quajmë ekonomisë, kërkesat e tregut. Ne si ministri në kuadrin e hartimit strategjisë që kemi duke filluar nga viti 2021, po parashikojmë patjetër edhe një sistem më të përforcuar dual studimesh për universitetet, në sensin e ofrimit jo vetëm të studime universitare, por edhe studime profesionale, të cilët i përshtaten më mirë kërkesave le themi edhe të rajoneve përkatëse. Për shembull, nëse mund të flasim për rajonin e Gjirokastës, siç po diskutoja më parë edhe për përfaqësuesit e universitetit, patjetër që mund të ketë më shumë kërkesa për pjesën e infermierisë, ose më shumë kërkesa për fushën e turizmit, patjetër dhe universiteti po përshtatet në këtë aspekt, në mënyrë që nëse Gjirokastra do ketë një zhvillim më të madh në turizëm,
edhe universiteti do t'i përgjigjet këtij zhvillimi me ofrimin e më shumë programe në të pjesë, nëse rajoni ka më shumë nevojë për specialistë fushën e shërbimeve shëndetësore, e njëjta gjë edhe në të pjesë. Kuptohet, nuk është më situata që studentët studiojnë njëta degë siç ndodhte para 10 apo 15 vjetësh, edhe vetë studentët po orientohen degë të tjera. Kështu që është detyra jonë, edhe si ministri, është detyra edhe universiteteve që t'i përshtaten brirjeve të reja të shoqërisë, të ekonomisë, edhe kuptohet edhe të tregut. Kjo do kohën e vet, nuk bëhet në mënyrë të menjëhershme, po kuptohet ashtu siç edhe vetë qyteti dhe vetë bashkia dhe vetë themi qeveria bën përpjekje për të zhvilluar një rajon, kuptohet edhe universiteti duhet bëjë përpjekje që të përshtatet kësaj situate. Gjatë vizitës së tij në Universitetin e Gjirokastrës, zëvendës ministri vizitoi ambientet e universitetit, ku vlerësoi punën e këtij institucioni për krijimin e ambienteve të përshtatshme, por edhe laboratorët bashkëkohor në shërbim të studentëve. Përqendrohemi në këto moment në zhvillim më të fundit që vjen nga rajoni dhe bota. Shkencëtarët sapo kanë filluar të kuptojnë një gamë të gjerë të problemeve shëndetësore shkaktuar nga koronavirusi i ri, disa prej të cilave mund të kenë efekte të zgjata për pacientët e sistemit shëndetësor për vite të vazhdim, sipas mjekëve dhe ekspertëve të sëmundjeve infektive. Përveç problemeve të frymarrjes që i bëjnë pacientët të mundohen të mbushin me frym virusi që shkakton sëmundje COVID-19 sulmon shumë sisteme organesh, në disa raste duke shkaktuar dëme katastrofike. Ne menduam se ky është vetëm një virus i frymarrjes, rezultoi se ai shkon në pankreas, shkon në zemër, shkon në mëlçi, tru, veshka dhe organet e tjera. Ne nuk e vlerësuam që në fillim, tha dr. Henrik Topol, kardiolog dhe drejtori i Institutit Scripps Research Translate në Kaliforni. Përveç shqetësimit frymarrjes, pacientë me COVID-19 mund të posojnë çrregullime të koagulimit të gjakut që mund të çojnë në goditjen e inflamacionit ekstrem që sulmon sisteme të shumta organesh. Virusi gjithashtu mund të shkaktojë komplikacione neurologjike që varojnë me dhimbjen e kokës, marrje mendsh dhe sëmundje të shijes ose nuhatjes, deri tek spazma dhe konfuzioni. Edhe shërimi mund të jetë i ngadalt, i paplotë dhe i kushtueshëm, me indikim të madh cilësinë e jetës. Ndërsa pjesa më e madhe e vëmendjes ka qenë në pjesën më të vogël e pacientëve që përjetojnë sëmundje të rënda. Mjekët gjithnjë më shumë po shqyrtojnë nevojat e pacientëve të cilët nuk ishin të cëmur se duhet për të kërkuar shtrim spital, por ende vuajnë me muaj pas u infektuan fillimisht. Sapo ka filluar studimet për kuptuar efektet afatgjata të infeksionit, u tha ende gazetarë në një konferencë nëpërmjet telefonit, Jean Butler, zëvendës drejtor për sëmundje infektive në Qendrën e Shtetit të Bashkuara për kontrollin e parandalimit të sëmundjeve. Dëgjojmë raporte sporadike për njerëz që kanë lodhje të vazhdueshme, ngulçim, tha Bluter, sa kohë do të zgjasë është e vështirë të thuhet, ndërsa simptomat e koronavirusit zakonisht pashiten në 2 ose 3 javë deri në 1 deri në 10 persona përjetojnë simptoma të zgjatura, shkruan të martën revista mjekësore britanike, Dr. Haley Salisbury në Universitetin e Oxfordit. Miliona njerëz do të vdesin se pandemia koronavirusit do të kthehet në një valë të dytë infektimesh, paralajmëron të premte një zyrtar i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, duke shtuar se pandemia vdekjepruese deri tani është zhvilluar ashtu siç kishte paralajmëruar OBSH, krahasuar me gripin spanjoll, që është zhvilluar eksaktësisht si Covid, u dobësuan në verë dhe u rikthye asprësisht në shtator dhe tetor, duke shkaktuar 50 milion viktima gjatë valës së dytë, thot Ranier Guerra, ndihmës drejtori i përgjithshëm iniciativës strategjike. Në intervistë dhënë në televizionin Rai shtoi se pandemia po sillet ashtu siç ekspertë OBS kishin menduar. Gjemonë e virusit nuk ka ndryshuar, thot ai. Është e vërtetë që terapitë intensive janë zbrazur, por kjo pritet të ishte e parashikueshme të ndodhte. Ajo që ne nuk duam është që do të rimbushen sërish në vjesht të gjitha masat që po marrin ka si objektiv kufizimin e virusit, kur e gjithë kjo të rifillojë. Komente Guerrës vijnë në një ndërsa shtetet e Europës dhe pjesa tjetër e globit kanë filluar të zbusin masat kombëtare të kufizimit, të ndërmarra fillimisht për kufizuar përhapjen e virusit. Sipas Guerrës, një nga armët mund të përdoret për balluar më mirë një valë të dytë është vaksinimi kundër gripit. Një gjykatës federal apeli vendosi të premten kundër administratës së presidentit Trump lidhur me transferimin e 2.5 miliardë dollarëve nga projekti ndërtim të ushtrisë për ndërtuar segment të murit me Meksikën, duke arritur në përfundim se veprimi i tillë ishte anashkalimi i palishëm i Kongresit që duhet të vendosë se si të përdoren fondet. Gjykata apel distritit e 9 ra dakord për një grup shtetesh kufitare dhe organizata ambientaliste që kishin argumentuar se transferimi i parave ishte i palishëm dhe se ndërtimi i murit do të rrezikonte mjedisin. Vendimi ishte kthesa e fundit mbi betejë ligjore që përgjithsisht ka shkaktuar në favor të Trumpit. Në korrik të vitit kaluar, gjykata lart lejoi shpenzimin 2.5 miliardë dollar, ndërsa vazhdojnë përpjekjet ligjore që e minimizon efektin fund gjykatës apelit.
Administrata e ka akorduar pjesë më të madhe të shumës përfshi 1.3 miliard dollar në Arizona që u shpall muajin e kaluar. Presidenti Trump ishte në Yuma të Arizonës të martë për shënuar ndërtimin e 200 miljeve gjatë mandatit të administratës së tij. Pjesa më e madhe fond transferuar që gjykata quan palishme. Pas transferimit të 2.5 miliard dollar me fondet ushtarake, Pentagoni akordoi duke ndryshuar qëllimisht 3.6 miliard dollar të tjerë të gjykatën të New Orleans. Arritin janar në përfundim që mund të shpenzoheshin. Votat gjykatës ishin 2 pro dhe 1 kundër. Shtëpia e Bardhit ka kërkuar gjykatës së lartë të shfuqizojë aktin për kujdes shëndetësor të përballueshëm, ndryshe si Obamacare. Ky hap që u ndërmon nga administrata e njëjtën vonë vjen ndërsa masat me koronavirus në vend po rriten duke shënuar nivele të larta. Në dallim nga shumica e vendeve perëndimore, mbulimi shëndetësor në SBA është i lidhur me punësimin. Për vendosjet masas kufizuese në fillimin e pandemisë, miliona vetë kanë humbur punën dhe sigurimin shëndetësor. Për më tepër, të gjitha vendet punës që garantojnë sigurim shëndetësor, gjë që detyron amerikanë ta blejnë vetë. Synimi i Obamacare është që të ndihmojnë në blerjen e sigurimit shëndetësor në çmimet arsyeshme. Kryetaria e dhomës së përfaqësues Nancy Pelosi tha në një deklaratë se fushata e presidentit Trump dhe republikanëve për të shkatëruar mbrojtjen e përfitimet që ofron akti për kujdes shëndetësor të përballueshëm mes krizës së koronavirusut është një akt i një mizorie të pashoq, siç tha ajo. Gjykata e lartë do të dëgjojë argumentet e parë mbi këtë çështje në muajin tetor. SBA vazhdon të kryesojë për numrin e infeksioneve në rang botror me 2.4 milion raste që nga fillimi i pandemisë. Të njëjtën Shtetet e Bashkuara raportuan 39.000 raste të reja sipas The Washington Post, shifra e lartë ditore që nga fillimi i shpërtimit të virusit. Universiteti John Hopkins njofton për 34.000 raste të mërkurën, një shifër pak më e ulët se sa akordi i raportuar 24 prill për mbi 36.000 infektuar. Drejtori i Institutit të Harvardit për shëndetësinë globale Alicia tha në një intervistë për rrjetin televiziv NBC se rritja e numrit të infeksioneve së fundit është pasojë e rihapjes së parakoshme të ekonomisë pa masat e përshtatshme sigurie. Duke në pas zhvillimet nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. Qytetarët e Gjirokaster paguajnë për futboll 1.000 lekë të vjetra si pjesë e faturës së ujit, por sot ky sport dhe pse paguajnë qytetarët është i praktikosur nga bashkia. Qytetarët e paguajnë për futboll një taks prej 1.000 lekësh të vjetër çdo muaj, e cila është e përfshirë në faturën e ujit, por bashkia e Gjirokaster për më shumë se një viti nuk jep asnjë lek për klubin e luftëtarit. Prej 4 vitesh që ku në krye të bashkisë ka qenë Zamir Arami, të gjitha familjet apo bizneset e bashkisë Gjirokaster, ku përfshihet qyteti i Gurë dhe njësitë administrative Lazarat, Cepo, Lonxheri, Pica, Rodrie dhe Antigone, krahas pagesës që bëjnë për ujë çdo muaj, tek e njëjta faturë është përfshirë dhe taks për sportin, e cila shkon direkt si buxhet për klubin e luftëtarit, duke qenë se është shoqëri aksionere, ku aty bashkia ka 25% aksioneve. 2 vite më parë bashkia Gjirokaster akordoi një fond për 300 milion lekësh të vjetër për klubin, i cili pas suksesit sezonin 2017-2018, ku arriti të merrte pjesë në Kupat e Europës, më pas në sezonin 2018-2019 thjesht qëndroi në superiore. Mirë po këtë sezon 2019-2020, që përkon dhe me ndryshimin e kryetarëve pikërisht me ardhin flamur golemit, bashkia Gjirokaster ndërpreu financimin për klubin e futbollit. Këshilli bashkiak miratoi vetëm një fond 57 milion lekësh të vjetër për t'i ardhur në ndihmë akademisë përmes investimit të kompleksit fusha vjetër, po as në këtë terren nuk është vendor. Kësaj bashkia Gjirokaster dhe kryetari i saj ka braktisur totalisht emblemin e qytetit, luftëtarin, duke i mohuar në këtë mënyrë dhe taksën që çdo abonent paguan në muaj dhe që duhet të shkojë për sportin. Shifra për 1.000 lekësh të vjetër mësohet se paguhet në bashkinë e Gjirokaster nga familjet dhe bizneset, rreth 17.000 abonent. Kësaj parat nuk shkojnë destinacione dhe si për ironin të fatit, në vit që bashkia nuk mbështet shoqërinë e aksionerëve, luftëtarit zbritin kategorinë superiore. Disa herë presidenti aktual i klubit Gjirokastrit Bekim Halile ka ngritur shqetësimin se bashkia nuk e ka shlyer detyrim për pjesën që i takon, pasi ka 25% aksion ndërsa 75% zotëron nga kompania Anast. Aktualisht luftëtari është në kaos total dhe pas rënies matematikisht nga superiorja ka pësuar në 4 ndeshjet e fundit 20 gola. Në lidhje me këtë skandal të bashkisë, ku dhe pse qytetarët paguajnë për sportin jo nuk e ndihmon luftëtarin, ka reaguar dhe së fundi ish antar i Këshillit Bashkiak të Gjirokaster Gramos Braor. Të nderuar qytetarët e Gjirokastrës, po i drejtojmë juve dhe njëkohësisht drejtuesve të bashkisë Gjirokaster. Ju të nderuar qytetar paguajnë nga xhepi juaj çdo muaj taks 100 lekësh për sportin. Ju kontribuoni për sportin në qytetin e Gurt, që të mos vdes dhe këta djem shërben si ambasador për të përcjellë emrin, kulturën dhe sportin e bukur të qytetit prallor të Jugut. Ju të dashur qytetar paguani për mirëmbajtjen e vetme argëtimit që i kanë mbetur këtij qyteti dhe vetme disiplinë sportive futbollin, por drejtues të bashkisë me sa duket, kjo në fakt është evidente nuk janë ndjen fare për kulturën, sportin dhe po i vendos shkelmin asfaqësh kishte mbetur. Premtimi i akademisë, investim kolosal në Akademinë e Futbollit, sy të bashkisë nga Akademia e Futbollit Broçkulla. Doktor, ju e dini si e fituat bashkinë e Gjirokaster dhe dini se do të largoni shpejt, sepse i keni marrë peng Gjirokastrit doktor në okulistë më të mirë në rajon. Mos abuzoni me taksat e qytetarëve, mos spekuloni me sportin,
Mos tregoni pralla, çdo familje për dërguar fëmijën e tij të stërvitet në ekipin zinxhir duhet paguajë minimalisht 50 euro çdo muaj plus taksën 100 lekë. Premtoni por harroni, kërkoni dhe manipuloni, e ka ta ndisë ekipin si familjet në nevojë. Doktor ashtu si menaxhuar socialistët ku ju vendosën si menaxheri në qarkut, ku përsëri ju vendosët si po menaxhoni bashkim. Për fat të keq ju vendosët, e vërteta është e hidhur, po mbetet përsëri e vërtet. Ta mbrëm sportin, shkruan Brown në faqen e tij në Facebook. Përqendrohemi këto me tek parashikimi i moti ku grafika na jemi me motin për ditët në vijim. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur këtë edicion informativ në shoqërinë e programit Vim bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.